Përshëndetje, në këtë video do të mësojmë se si të lexojmë sapë numra. Atëherë që të lexosh sapë numra, duhet më parë që ata t'i ndash në klasa, duke filluar nga e djathta në të majtë me nga tre shifra. Tre shifrat e parë përbëjnë klasën e thjeshtë, tre shifrat e dyta klasën e mishëve, tre shifrat e treta klasën e milionave dhe tre shifrat e tjera klasën e miliardave. Atëherë, numrat lexohen duke filluar nga e majta në të djathtë. Marim, sa shifra ka? Një. Atëherë një miliard. E, i lidhim me lidhësën e çdo njërën nga klasat. Një miliard e 234 milion e 567 mijë, sepse është në klasën e mishëve, e 890.